Këshili i komunës e Tetovës tovës ditë më parë miratoj propozim për formimin e komisionit për bulevardin Blaguja Toska. Komision kjoj cili do të përbëhet dhë nga këshiltarë të cilët do të kemë për obligim që të dialogojnë me familjet të cilët kam probleme në eksproprojim. Si pas kretarës e komunës e Tetovës, tovës, zonjës të utarifi, është në përfundim pagesa për eksproprojime dhe në afatin kohor që është që para parë, banorët do të lëshojnë objekte që të fillohet me pastrimin e trasës. Përsa i përket bulevardit Blagoja Toska, dëshyruj që të informoj që jemi në përfundim të procesit të përfundimit të pagesave për ekspropriimin dhe në të njëjtë në kohë duke pasur për faktin që kjo ka qenë një prej vijave dhe angazhimeve tona shumë të rëndësishme. Të gjithë ato të cilët kanë pranuar pagesat, po ashtu kanë mare dhe informacionin dhe afatin kohor kur duhet që ati lëshojnë objektet që të dalim në teren për të pasruar trasën dhe për të bërë pregatit kualitet për Arifi në se të gjithë procedura do të shkoj në bas ligjore dhe se cili do të duhet të veproj në bas të regulave, duke potencuar se gjithë do problem që do të paracitë do të ketë edhe zgjidhje, por më e rëndësishmja si pas Arifit është bërë, ta një priti që në afatë sa më të shkur të të fillojnë punimet. Uh, do me thënë në hapjën e bulevardeve, të, ju vendiqë një një procedur ligjore. Dhe gjithë kush, do me thënë, ka obligim që të shkojë si pas këtyre procedimeve ligjore. Ne kemi përfunduar proceset e ekspropriimit, nëse eventualisht në teren ka edhe ndo një qështje tjetër, atëherë edhe atë do shohim për të zgjithu, po ajo që për ne ishte e rëndësishme është që të arim që të krymë dhe të bëjmë pagesën për ekspropriim. Do me thënë, atë kemi obligim ligjore që të mund të dalim në punë. Do me thënë, ne presim që shpet të fillim të bëjmë hapjen dhe pasrimin e trasës. Bulevardi Blaguja Toska është një premtimi ka morëshëmi partis në pushtet, për të cilën Komune komunës e të qeveria i kanë ndarë dyher mjetë e financiare për të realizuar projektin.